Qendra Kulturore Shqiptare Migjeni në Boras të Suedis për herë të 8 me radhë organizoi manifestimin letrar ndërkombëtar Sofra Poetike 2019. Në këtë manifestim të pranishëm ishin poetë shqiptar nga Skandinavia dhe vendet të tjera nga Evropa, nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia, anëtar të shoqatës së shkrimtarëve, artistëve shqiptar në Suedi, poetë suedez, anëtar të lidhjes së shkrimtarëve suedez. Hamid Gurguri, aktivist i shquar i shoqatës Migjeni, pasi përshëndetit të pranishmit në Shqip dhe suedisht, foli për krimtarin poetike të shqiptarve të cilët jetojnë në Suedi. Poezia, të shprehet ai, është ura që bashkon popujt pa dallim feje apo kombi. Ju falenderoj, po thot, është knasi të dëgjoni poezitë e gjuhë të ndryshme. Kam knasin që përshëndes, përzemërsisht, të ndjeni vetën mirë në të dytë, dhe të një pas ditët të kanëshme. Besoj që të dalë të klasën, të njohur me një tjetër dhe të dëgjoni poezit e njëri tjetër. Mirë se dhe të njëherë. Në manifestimin kulturor, Sofra Poetike 2019 të pranishëm edhe poetët suedez të cilët mahnitën të pranishmit me interpretimin e poezive të tyre. Nuk është hera e parë që këta recitojnë për audiencës shqiptare në Suedi, po ashtu ata kanë marë pjesë edhe në ditët e poezi suedeze në Maqedoni. Sofra Poetike çdo vjet e më shumë rreth vetës po tu bon poet nga të gjitha trojet shqipfolse, por jo vetëm të pranishëm ka edhe poet shqiptar të cilët jetojnë edhe veprojnë në vendet të tjera. Çdo frazë tënde do ta kem hesht në gjuhë që mbron shkëlqimin e kumtit tënd, në udhën e rrëfimit tek të vegjlit tanë të qumshtit. Mora nga gjethe të shpërthyre rishtas, tek se cila deg, ku mbi ku dielli kishë lënë rrezet të pushonin, e bëra shtrojën e mendimeve të blerta, nga ku të dalim me mira qeshje një mzakësh, e botën veshin me sytë e paqes. Tek çdo ngjyrë luleve në livadhet, ku ti, njëri thjesht, kalove ditët e tua, shoh një zemër të gëzuar shqiptari, që u rrit me shkrimet e tua, i dhe besimin në Zot dhe në tokën e vetë. As kush s'ka të drejt me shtyp, as me lakmua atë vend që Perëndia e la, dhe ja la trashgua të parëve të vetë. Tek çdo kthes e shtegu të mendimeve të tua, marr një forcë që nuk do t'ja tregoj dot askujt, se ndihet ashtu në krahërorin tim dhe më flet mendja. Kjo tokë është e bekuar, kjo tokë s'ka tjetër të dytë, me njerëz të mirë, edhe pse i kanë mbyllë sytë, e kur ti çelin ata sy, do të shkëlqejnë në të gjitha trojet. Jemi dasht dhe askush se ka ditur për dashurin tonë. Të dy ishim një shpirt, në të dy trupat e tonë. Për njëherë unë dërprejs do të gjë dhe nuk do gjova asgjë për ty, ku je dhe ku jeton. Asgjë nuk dija se a më ke haruar apo ende më dashuron. Asgjë nuk dija, asgjë. Mendova që çdo gjë mës nesh përfundoj. Zemër thyër të malkova gjithë këto vite. 15, 20, apo 25 vite se disa kaluan. Ata sy të hutuar që bekimin dhurojnë. Gjoja më e shtrejnët që vuajtja nuk meriton. Ai trup që bëhet hi edhe në rini. Frym që buzqeshje kërkon. Butësi që zbut edhe gjëmbat. Lotët e saj ndalin lindjen e djelit. Ajo është kafshat e sakrificës. Brishtësi që edhe falje kërkon. Sunduese e frikës dhe trishtimit. Heshtja saj është një lëmpsh dhimbjesh. Uragani i ndjenjave dhe shpresës. Ajo enigmë që nuk zbërthehet as me imaginat. Krenare lidhet me zingjirë, e vetën e humbë në shkretë të tirë. Dashuri që nuk shuhet kur, ajo dorë që e përkund djepin, harmonia e shpirtit që e mban emrin Nan. Kështu e kam portretizu në vargjet e mija Hamid Gërgurin. Njeri i heshtur, i urt, i thjesht, që kur nuk hesht. Për balë sfidave të jetës, gjithmonë për hirë të së vërtetës.
për fjallën e ri, e lirë, në shërbim të fjallës e mirë. Pa hile, pa halë, fjallës i bën vend në fjallë. Të rjedhë sigur, e të mos shterë kur. Në lokët shqiptare, era e luftës i kapi majat e lisave të gjatë. Trungun nuk u alekundi dot lufta barbare. Plisat e bardh mbi o gjak kullash, i qanin e rësiren e mbështjel fut të ziz. Në lokja më bi e bijat e fisit Dardan, mbushnin martinat e sokolave legendar, në sofrën e saj prej djeli, shuanin urin ushtaret e liris. Ajo me shekuj përkundi ëndrat e pavarësis të kombit plisbardh, u këndoj një nula vashave sorkave, shamin e valës e liris, në dritë hënë që ndis u aka. Motivet me shirat e verbër të shirokës, mjegullat hollake të shkurtit, dhe gjurmet vocrake të dashurës që se pat e kur. Krejt ashtu si macet e vogla që lëdrojnë me tjegullat e shtëpive të vjetra, kërcyen e ranë brenda teje, ranë në pelgun e madhë të një ofshame. Bashat je ku klithë dhe përplitej dëshira jote për të shkruar një këngë. Nuk mund e shema, dhe qave. E kreti drobitun, lodhur prej motivesh, e tune dorën tane të zbet, si flaka një kandili që shuhet mes natës nga dalë, dhe thire vdekjen. E thire, që në gjoksin që së të këndon të do të më vdekja të të vinte një kyqë, mbi shpinën e krusur, mbështjell me kapotën e vjetër një kryq. Në qiellin e sfiditur të shtatit tënd u mbyll një herë përgjithmonë shtektimi pa krah i lirikës së fundit. Ferrat e idhta rreth vorrit tan natën dëgjojnë një zëlutje. Nëntori në Shkup, fshihem nën hije plepash, të zbehura nga dielli nëntorit. Ditnata në Shkup, me një balad vjeshtë e mëngjet, ndo një herë si murmurim, ndo një herë si vajtim, dëgjoj të dridhen fletët e trëndafilit, sa shumë i afrohen parajsës, që vjedhur azi, vjeshta ka endur mbi tokën e Shkupit, fëshfërim në korë, gjethet pikojnë si lotë të ngjyrë në arë, hareshën fluturojnë nga do, mbi dhe, mbi ne, mbi vardarë, këpucët tutje i flaka e këmbët stolisa me to, gjethet e Shkupit në shpirt më shenjuan për gjithnjë, ëndrat e mia po ngrihen bire, po valzojnë me zoqë shtektar, dehur me afsh e puthur plot zjarë, për të vdekur dhe lindur sërish mbi vardar. E qeshura jote, gëzimi shpirtit tim, zëri yt vjen si një melodie një këngë, në zemrën time, sytë tu të pafajshëm, të ringjallin. Mes lotësh e dhimbjesh, linde ti, fryti dashuris, dhimbjet të cilat harohen. Memori e ripërtypse, kur të mendosh për mua, si i kisha këmbët, mos i qo mendime deri aty ku ato bashkohen, të rënda truk në ishin apo të lënda shkap, thjesht ndërmëndu sa shumë kemi thënë, në agë musk ditve ku shëtisnim bashkë. Kur të mendosh për barkun e gjerë sërgjen, kujtohu se një malë së shtë i fështirë në ngjitje, mjaft një tuf zojsh të rajnë flatrat në maj, ndërsa për me spyllit të një viju i ndjek, harlisur, përndezur, deri në sfilitje. Kur krajërojnë prej meje të asilësh ndërmënd, një pist avion është kujtohu sa i vlen jetës, tek sa ngrien e ullën shqetsimet e gëzimet, me kokën bështetur në gjoksin tim ke ndjekur, herë pilot i zjuar, e herë pasajgjeri fjetur. E kom zhjeni për zi shkurt për shkak të kohes, mësimin nga nëna, e di se me plumba në trup shkove, vajzat jem me ty krenohen. Shumë nga te, oj nam, ne mësuam, kur armikut bes mës me zem. Se këta janë gjakapirës për shqiptarët, gjithmonë me gjak tokën për tyne e kanalar.
sot token ton na kan soptuar, vendin e të parve ta kan rubruar, kjo është tok e Dardanis, nuk ka qenë kur trull i servis. Ska gjurëm yër sante, unë brut djeli në një pik uj, kyqja dhe zogu varën kokën, degët e lisit lot pikojnë, dalg, lokore, mëngjes, lules, maj, bulëzon bali ytë, gjagu gullon nga goja, gjoksi të kështë marë plumbi, general Fadil Limani, luftëtar Zemër Zjarti, etjen për liri shuaj të lumenve, mbi besht të dugagjinit, trimërin e përcollën kullat, ujvarat rridin pranajshëm, zanat e malit bilbëlojnë këngën, him epopeje së lirimtare. Në vëndin tim, morgu është mbushur me të gjallë dhe ndërteset të tjera me kufoma. Nuk kuptoj cilët për rrethmeje janë të fjetur për gjithnjë apo të zgjuar. Jam i goshtuar në kryqin e udhkryqit të eklipsit që s'ka të mbaruar. Zbrasti Kafkash, kohet turbull, sire e zezë, tjumnaje vulkanike, të vizë në prapsirat e vizionëve liberale. Rekët të mbush, Kafka të zbrazura ka hemoragjia cerebrale. E rritur me hijen e kanunit, e veshur me tabu, mos fol, mos qesh shuj. Me pejra e qëndisa dashurin, ku nuk me lan me dal, ku nuk me lan me dasht, ku nuk me lan me prek jetën. Unë qika jote e Kosovë, natën e martesës njoha burin, që ma zxodhen në një otë burash. Unë bia jote e rritur me tradita, i rrita fmit e mi me të dasht pahile, me mbajt fjallën e besën, me lind e me vdek për ty. Unë qika jote, sot në arë kam byll kanun e pështjelak, unë e ti tani të prymojmë ndryshe. Sofres poetike kështu i thash, pritem se po vi të këti. Mallin e poetit të mërguar e kam shkokluar me shpirt, e kam qëndisur në poezi veç për ty. I tretur në kateran të botës, i ikur pas fatit rrugve në pa fund. Premtimi më rrëvë, shumë uzbe për ty sofra poetike. E tani menja për më ladrënë, kam metur pa shaluatin e bajamëcurit dhe pa danë lëgët mejdanit me poezi kushtuar vatanit. Unë beta parë në sofrën tuaj, në dorë shtrëngimet misore, vllaznore të krijuesve letrar, bash aty ku sofrën e shtruat për plot kulturë e traditë shqiptare. Kur beti, këtu largë në skajtë Evropës, për si zogu në shtektim, rri tretur në mendime me shumë malë për vendin tim. Liku në deti val e val, shkum e bardh valet e tia, lartë të poshë kur pa ndal, një ashtu si vendet e tia. E pjusilin e pjusdetin, sytë me mbushën plët me lëpë, kush e ban zju grëbetin, malë ku qoftë për jetë e mëtë. Rri heshtu në mendime, zdi as vetë si ta spigoj, si u ba që jeta ime, vlete e hujtë me kaloj. E ullu në shkallë të prita, o nëna ime, sa e vështirë që nga pritja. Shpresoja se mos ktheheshe me pranverën, i nëmrova pranverat e majt të verdhë. Pritja u bëhë zezë. Natës, andrës, dëshiroja të më vije, të shikoja sytë munguar, flokët e arta. Në furtun të jetës, pentagram vajtimin tim, mali më ka tretur në madhim. Këngë vuajtjen e bëra. Dili u fshën në largimin tëndë, nëna ime. Sa shumë hije në këtë botë, silueta të trishta që të ndonjë shpirtra, të vinë vërdal me valet të shfrenuara, aty ku gjenë port lirësi e hapur hedhin hapin e të shmondur, derin paradhomat e zemrave u lërinjë, bështelin pa besish do gjë, me velo ironie, dhe nënqeshin me të mirën, shkelmojnë angshëm, zojnë dhe neuronë mendor, me instikte përbinshash, pa forme përmbajtje. Të duket gjithçka si marzie para lojes tërkequr. Lëshoj një hona orgur zeza, më kohë të mundohesht i prekësh, pak mirësi tua ndalë shfrenimin. Ato janë hije, që nuk kam për mas tjetër, vetëm një shtrirje zije. A thua hije, do të mbulojnë botën.
Kur ti hecesh pran një sheshi lojrash dhe takon femi, gjeje kohën për ta luajtur me ta një qast, bisedo dhe fol me ta, e pastaj të ecesh. Kur ti parakalon pran dritareve të trafikut, aty takon një narkoman, gjeje pa kohë të bisedojsh me te, dëgjoja historinë e jetës, pastaj vazhdo ecjen. Kur ti hecen në për rrugët e fshatit, takon një të varfër, gjeje kohën për ta dëgjuar dhe atë, ndihmoje në mënyrën me të mirë të mundur, pastaj vazhdoje ecjen. Kur ti ecen pra një spitali psikiatrik, gjeje pa kohë, të futesh mbrenda, shpenzoje pa kohë me ta. Ua ju shqiptar, mas mu m'harrue, pa ju ne jam qalë, tu jetue, pa nëse toni mu pa me muë, pa nëse toni veti shqiptar, përveç ati që o trahtar, do një arme të me shtrëngue, rras në burit mu bashkue, të mu në ku që më gjoni muë. Reja dropës e tej në Amerikë, Shqipja Shqipën, s'ka me prit, në fush lejës kemi me shkue, e me mor gjergjën mu bëtue, pasha vorin e gjergjë kastriotit, pasha Shqipën dy krenare, kur në vdes ushtria dhe mjeshorit. Në kanë bra, në kanë dhunue, në përburgje, në kanë shnirzue, mira vete kemi vorrue, prej mollës ku që ka lajt tivarit, prej janinis grykvartarit, ka dirhas mi gjak shqiptari. Ju vlazen, një amanet mi ju të rëguë, një pun shpit du të në matë, për jo për veti, as për vlazdi, për hasmin, rëthë rëthë që në ka rëthëku. Kosovë, e lirit, presheve unë qinë, një ditë dhe të bashkohemi një. Kur duhej të dhuroja buzëqeshje, të dhurova vetëm dhimbje. Kur duhej të pusja duart, ikja larg e larg. Kur duhej të falja për qafime, kur s'te erdha pran. Vjeja frik e s'pata guxim. Vuajtjet i pate pjesë nga unë. Nuk të gëzova si të gjithë nënat e botës. Edhe kur kam nevoj për ngrohtësinë tënde, copa akulli ngrihen mes nesh. Kur kam nevoj për ty, të gjej e të takoj afer, a do të më falësh, nën? E çdo herë më duket se jam e pafalur, barti ndjenja faji. Se sa do që nëna të më thotë se më falë, nga një herë përsëri ndjehem me faj se jam e pafalur. Është shumë sentimentale, e sa e arsyeshme. Nënës në çdo qast t'i shprehim dashuri, edhe fjalët t'i theksoj se sa e dua. Edhe falje duhet kërkuar sa të ndjej nevoj. Është frikë dhe të di e gabimesh që kam dhe nënës. Nëna është gjithmonë nën e një nëne që falë fëmijën e saj. Manifestimi u begatua dhe me interpretimin e muzikës populore nga artist të ardhur nga Kosova. O moj lukja Kosovare, me shumë vujtje, me shumë halë, ku kam li, ku Kosova, Romeni, ku njdo gure, ku njdo pra, krihet i bajram. Gjakes poshtë e mikur, ha bide du.
lokja me mësoj shqip. Kum ka moj gjyshin e dur, kush këllerda mur. Kum ka moj gjyshin e dur, kush këllerda mur. Vedrenica, prit në prazem galica, operat dhe. Prit në prazem galica, operat dhe. Po ashtu, në këtë manifestim unda edhe çmimi pena e artë për profesorin Ibrahim Kadriu, në shenjë respekti për kontributin e pandërprer 60 vjeçar në krim të arin letrare Shqipe. Baba im ka qenë mjeshtër, arkitekt e skulptor në familje. Akademinë e kishte kryrë në male, drurët duke i zgjedhur, dhe gurët për dëshmitë e talentit. Nuk ka humbur kohë për ekspozita. As për katalog nuk e ka lodhur kokën. As ka kërkuar mbështetjen e donator. Drurët i ka gdhënë formën si pas përjetimit e ndjesis, si pas dimenzionet të formura në kokë, netëve të gjata me shikim në dritare, t'i gëzohit dritës së nesërme të zbritur nga kodra. Manifestimi Sofra Poetike, si dhe shumë manifestime tjera të cilat organizohen nga Shoqata Kulturore Shqiptare Migjeni në Boros të Suedis, kanë për qëllim ruajtjen e gjuhës, kulturës dhe traditës shqiptare, tubimin e bashkëdhetarëve, kontaktet me ta, shqyrtimin e mundësive për një organizim më të mirë, bashkëpunimet me shoqata tjera shqiptare si në Suedi, ashtu edhe jashtë asaj. Në mas të madhe punohet edhe me më të vegjelit, të cilët kanë lindur në Suedi në mënyrë që të mësojnë gjuhën e prindërve dhe gjyshërve të tyre, dhe gjithmonë nën organizime të këtilla të pranishëm janë edhe fëmijët. O, gjyshe dashu, sa e zonja ishte ti që mami të një zjodhe për fëmijë. Sa të mundë një me borë, gjuhën tua e mësone, pa shihën një së është të mi, që vinë malë e këshirë? Ngroha bura, dje me vafsha, ju ploka zërë të Osërin dhe pamësuar, kjo do të në beroj, do të në bashkoj, këtë gjurë që të flasëm këtë zërë të këndoj. Lehte, e bukur, bukur, dora i në saj luptor, hatë një faqe këse një flet, me përshkoj në bota dhe, me ty me një lartë, ishkoj me ty zemë me gëzoj, bëhëm zogë të fryturoj, apetare, apetare, silma dhjë me gjë.